Berisha, një deja vu e diçka e? Absolutisht, është deja vu e vitit 1945. Fatkesia është që ne tashmë kemi hyrë në diktaturë, është një diktaturë me format të tjera, po mendoj që është më egër, sepse është më sofistikuar, se ajo 50 viteve që ne kemi kaluar në diktaturën komuniste, sepse sot ka media sociale, sot është kamufluar me gjithçka që ka të bëjë me arkitekturën, me dukjen, me imazhin, dhe natyrisht në brendin fund fare ngelet po ajo. Po të shifni dhe personazhet janë të atyre që bëjnë diktaturën, që kanë zhvilluar këtë gjë, janë personazhe të njëjtë. Janë më të sofistikuar se etrit e tyre, por janë personazhe të njëjtë. Po të shofësh këtu edhe prokurorët që është shumë interesante që mbas 33 vitesh, kur ne duhet kishim bërë një ligj ilustracioni perfekt, dhe ai duhet kishte funksionuar siç ka funksionuar në shumë vende të botës, këta gjyqtarë apo këta politikanë nuk duhet ishin në këto pozicione sot, por ne nuk e kemi bërë këtë. Dhe ajo çfarë më bën mua çudi sot është që vihet në shënjestër një personalitet i të djathtës shqiptare. E themi, kjo është pas një lloj etikete që natyrisht zoti Berisha është themelus, një ndër themelusit kryesorë, ndër themelusi i Partisë Demokratike të Shqipërisë, pra i asaj parti antikomuniste, dhe është vënë në shënjestër pikrisht në këto momente kaq të rëndësishme kur